Numrit të infektuarve i shtojnë 16 raste të reja. Mbartësit e virusit janë zbuluar në 4 qytete me numrin më të madh në Tiranë. 9 raste janë në Tiranë. Një rast është në Shkodër, 5 raste në Kruj dhe një rast në Berat. Në javën e 7 të përballjes me koronavirusin të infektuarit aktiv në vendin tonë janë 281. Pjesa e më e madhe e tyre janë të vetë izoluar. Nga 281 pacientët aktiv me COVID-19, vetëm 10% janë të shtruar në spitalet COVID-1 dhe COVID-2. 90% e tyre asimptomatik apo me simptomatik të lehtë i monitorohen nga mjekët e familjes. Pacientët në kujdesin e bluzave të bardha në të dyja spitalet është 33. Gjendja shëndetësore paraqitet e rënduar për 8 pacientë. Mes të shtruarve në spitalin infektiv janë edhe 3 qytetarë shqiptar, pjesë e misionit të Kforit, pozitiv me COVID-19, rastet importuara nga Kosova. Shifrat flasin për 455 të shëruar. Orët e fundit listës janë shtuar 24 persona. Si çdo ditë, kërkesa e specialistëve të shëndetit publik është për kujdes, higjienë vetjake dhe përdorim të mjeteve mbrojtëse.